Jemi futur në rrugën e Dibrës, në atë rrugë që po merr emrin Rruga e Arbrit, dhe kemi qëndruar në fshatin Brar dhe Zalbastar të Tiranës, aty për të interesuar për zhvillimin e turizmit në përgjithësi dhe të agroturizmit në veçanti. Kam ardhur këtu në fshatin Brar, në fshat i parë këtu në Grygën e shkallës të janë. Është fshat shumë i bukur. Është fshat i tërë i zhytur, i pyllë, të mrekullueshëm ullish. Edhe janë dhe i të vjetër. Edhe si të në parë e para këtu në kafen e fshatit, ku Mira, më bërë një kafet mrekullueshme, Express, dhe unë ju luta që të më pinte për të provuar vajin e ullirit, sa po e kam bërë. E sigurisht për pak vaj e ullirit, për ta provuar, për t'i marë erë dhe për ta shijuar. Ullit e Brarit, ashtu si gjithë ullit e fshatrave në rrës të Dajtit, janë nga ullit më të vjetër të Tiranës. Më ngjan shumë kjo ulli këtu në Brar, në rrëzën e Dajtit, me ullirin flet argjën të Firencës. Prodhojmë vaj shumë të mirë. Vaj është një kulturë në të gjithë mesdhenjë. Çdo popull ka traditën e vet. Çdo popull ka shijet e veta. Në Itali, për shumë, dhe përqenj që tjetë ekstravershine, do më thënë, te i masa i rafinuar, që nuk duhet këtë aromë, nësë duhet këtë dëngjyrë. Kurse, këtu të këne, për qëtë vaj që të këtë pak aromën e vaj të ullirit, dhe shien, atë shiet e hidhur, që ka fruti ullirit. Një pik vaj, me gjuhë, edhe të bënd të kuptosh atë cilësitë mirë të këtij vaji që prodhojnë këtu në Brar. Që kjo do të jetë meseja e bashkëudhëtarit tim, Ilir Akollit. Zor, Ilir. Zor.
Ky është Zall Bastari. Turistat e parë që kanë ardhur në Shqipëri aty nga vitet 20-30, fundi i viteve 20 dhe fillimi i viteve 30, vinin këtu dhe mahniteshin me këtë peisazh. Që nga ajo kohë ka mbetur ky peisazh këtu, Zvicra e Ballkanit. Ilir Agolli, sa vite keni që punoni në fushën e turizmit? Mbi 40 vite. 40 vite, shoqëroni grupet tuaj që vinë nga vende të ndryshme të botës. Keni lënë në vend të Shqipërisë pa parë? Besoj se jo. Po këtu, 20 kilometra larg Tiranës. Çfarë mungon këtu për të prurë turista? Unë jam i mendimi se ky vend i ka të gjitha, peisazhin, mikpritjen, ka të gjitha kushtet për të pritur grupe turistike, por ky vend ka nevojë që të bëhet pjesë e itinerarit turistik. Të futet në itinerar turistik. Të futet në itinerar turistik. Po për të futur në itinerar turistik është është e domosdoshme përmirësimi i infrastrukturës, rrugës apo për të ardhur në këtë vend. 20 kilometra lart Tiranës. 20 kilometra, edhe është një vend me një peisazh të rrallë. Mirëdita dhe faleminderit për pritjen. Mirëdita, faleminderit për interesin. Si quheni? Gjet Sita. Jeni administrator i komunës? I njësisë administrative Zall Bastari. Pjesë e bashkisë tjera. Sa vjet keni në këtë detyrë? 2 vite. Keni 2 vjet? 2 vjet. Kam ardhur të bëj një pyetje. A jeni gati për të futur në agroturizëm? Pa tjetër, mund tem që jemi plotësisht gati për të pritur turizm, pasi zona është zonë e vjetër Tiranës e me tradita, është zonë mjaft mikpritëse, zonë e cila merë të përsisht me bujësi dhe blegtëri, është e përmendë është zonë tepër mikpritëse, prandaj them me bindje plotë që do ofrohet kushte, atmosferë plotësisht këndshme për të gjithë ato që do vinin, vizitonin. Sa fshatë ka kjo komunë dhe sa është numri popullsisë? Ka aktualisht ka 10 fshatra nga 12 që kanë qenë dhe janë afër 6000 banorë. Dhe do ishte mjaft më vend thoje që në shtëpinë e secilit banor të kësaj njësie do ishte i mirëpritur çdo vizitor, çdo turist si vendos apo i huaj. Do ishte i predispozuar secili që në mikpritjen e tij të bënte vend të krijonte kushtet, kuptohet me ato kushte që disponon secili nga banor, të krijonte kushte të mira dhe gjithçka që një turist apo një vizitor kërkon nga natyra mund t'i ofrohet në mënyrën më originale pranë këtyre banorëve në to trajnë të visë. Po ju besoni që turistat mund të vinë me këtë rrugë ju geni? E kjo është faktikisht, ndoshta ky është edhe faktori që ka ndikuar që mos ketë zhvillim të turizmit deri në ditët e sotme, deri në momentet që ne flasim, por ajo që më bën të jem tepër optimist dhe një banorët janë optimist për hollën e për zhvillimin që do ketë turizmi është programi që ka Bashkia Tiranë dhe kryesisht por edhe qeveria në lidhje me zhvillimin dhe me riparimin e infrastrukturës kryesisht pasazh rrugore në këtë njësi. Po ku e mbështesni këtë optimizëm? Këtë e mbështes në faktin që është miratuar nga Bashkia Tiranë investimi për ndërtimin e rrugës për asfaltimin e saj nga Zandajti deri në Zall Bastari një gjatësi për 5.2 kilometrash. Si dhe rehabilitimi i
i qendrës në sistem administrativës albastare, çka e cila do jetë dhe impakti apo kontakti i parë me vizitorët apo turistët që do vinë në zonë. Këto janë dy investime të cilat pritet të përfundojnë në fund të këtij viti, pra në fund të vitit 2018. Po këto gjëra i keni vetëm me fjalë apo i keni edhe në letër? Janë shkruara e Zezën Bardh. Janë ka kaluar është punë ditësh fillimi i punimeve për sistemimin dhe asfaltimin e segmentit Zaldajt Zaldastar. Edhe është në fazë projektimi, rehabilitimi i sheshit të shjendës në sisë. Është një investim i sigurt? I sigurt. Po, sa? Këto mund t'ja thëmë me bindje të dohë. Keni në një dokument këtu që mund t'ma të regonin, lidhe me këtë siguri që ju keni? Për siguri që unë kam mund të them, sepse është në paqen e prokurimeve publike, është afishuar si firma fituese e cila do kryer punimet. Edhe është përfunduar edhe lidhja kontratës mes kompanisë fituese dhe Bashkisë Tiranë, edhe them që është jo punë ditësh, është punë orësh, fillimi i punimeve. Pra do të filloj? Po, është punë orësh.